Saranda është një nga qytetet më të frekuentuara gjatë stinës së verës, ku banorët, por edhe pushuesit vuajnë për pikën e ujit. Furnizimi me ujë bëhet me orare, megjithse burimi syrit të kaltër dhe më pas bistrica kanë ujë të pishëm me bollok. Me investime minimale do të mundsojë edhe ujë i pishëm i kërkuar me aq ngulm nga Italia, por politikanët lokal dhe qendror kanë menduar vetëm për xhepat dhe kujtohen sa herë ka zgjedhje. Zgjedhjet e ardhshme u caktuan në 14 maj 2023, ndërkohë që kryetari i bashkisë së Sarandës, Adrian Gurma, është në dyshim. Por kjo se ka penguar që tu hedh hi syve sarandiotve, pasi në kohën kur vëmendja e të gjithëve është ndarja e parcelave të plazhit, ai bën tendera luksi. Sipas dokumenteve që disponon boldnews.al, Adrian Gurma ka urdhëruar hapjen e një tenderi për zbukurimin e qytetit. Në pritje të ndonjë vizite të mundshme të Ramës, i cili ka filluar që tani në fushatën, Gurma po mendon më shumë për makiazhin se sa për punët çorap që ka bërë në qytet, i cili dita ditës po humb shkëlqimin e dikurshëm. Madje keqeverisja ka sjell kaos edhe në Ksamil, Butrint apo dhe në zona të tjera. Por Gurma, në vend që të ndrejë këto gabime, e ka mendjen tek fishek zjarre dhe topat e borës për zbukurimin e pemës së vitit të ri. Ai ka hapur tenderin me objekt blerje materiale dekori, rinovim në dekorin e qytetit me një fond për 20 milion lek të vjetra. Në dokumente thuhet se kostgjatja e kontratës ose afati për zbatimin është vetëm 7 ditë nga lidhja e kontratës, teksa tenderi do të bëhet në datën 10 nëntor 2022. Parashikohet që në datën 20 nëntor zbukurimet të jenë vendosur, teksa Gurma duket se do t'u heqë mendjen sarandiotëve nga hallet dhe problemet e përditshme.